falënderimi dhe lavdrimi i takon vetëm Zotit të Madh, i cili na krijoi dhe në krijimin tonë na veçoi, na begatoi me udhëzimin e drejtë, udhëzimi i cili është fe dhe sistem, është fe dhe udhëzim për të na rregulluar dhe për ta shoqëruar mendjen tonë që ta ruan shëndetin e mendjes tonë. Është fe dhe udhëzim i cili rregullon dhe është ilaç për zemrën dhe shpirtin ton, është fe udhëzim i cili mund të llogaritet sistemi i vetëm që rregullon jetën ton në formën më të mirë dhe në mundson që frymën e fundit Allahut faqebar t'ia dorëzoj. Paqja dhe lavdia qoftë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për mësuesin dhe edukatorin ton suprem. Gjithashtu qoftë për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik dhe për ata që ndjekin dhe pasojnë yrnekin e pejgamberit alaihi salam me plot vullnet dhe krenari deri në ditën e fundit. Vëzhgues të nderuar, në këtë xhumë të begat do të ndalem në disa këshilla të një sahabiu të nderuar që e kishte emrin Amr ibnul As. Këshilla të cilat, nëse ndalemi pak, meditojmë rreth këtyre këshillave dhe i kuptojmë, vim në përfundim se këto këshilla janë program që garantojnë dhe që i garantojnë njerëzimit, popullit, shoqërisë një jetë në mirëqenje, një standard të lartë jetësor, një avantazh dhe një epërsi. Këto këshilla që do t'i përmendi, Amru ibn al-As i tha në momentin kur e ndëgjoi një sahabi të nderuar me emrin Al-Mustawrid Al-Qurashi, i cili e kishte ndëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Takumu sa'a wal-rumu aktharu an-nas." Para se të ndodhë dita e kiametit, para se të ndodhë kataklizma, para se t'i vjen fundi kësaj bote, do të vjen një kohë që pjesa dërmuese e njerëzimit do të jenë romakt, dhe është për qëllim njerëzit e Evropës edhe të Perëndimit. Vëllezër të nderuar, ky hadith të cilin na po e citojmë dhe ju po e ndëgjoni, është hadithi i vërtetë që ndoshta dikan do ta befasoj, dhe ndoshta dikush do të çuditet pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith dhe në këtë frazë po i lavdron njerëzit që e mohojnë Zotin, e mohojnë pejgamberin dhe e mohojnë ditën e Kiametit. Mirë po, na gjithmonë duhet t'i kthehemi esencës së fesë tonë, sepse feja jonë është e vërtetë, është e drejtë, është fe mesatare dhe çdo kujt t'ia jep hakun dhe të drejtën që e meriton. Andaj, vëllezër të nderuar, Zoti i Madh në disa ajete ndonjëherë i lavdron krishterët për disa principe pozitive. Nëse e lexojni surën Ali Imran, Allahu në surën Ali Imran i lavdron krishterët për disa principe që i kanë ata në jetën e tyre. Andaj edhe ky hadith dhe kjo fjalë profetike e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk po lavdron fenë e tyre, nuk po lavdron ideologjinë e tyre. Ky hadith lavdon principet e një kombi të caktuar, e disa njerëzve të caktuar për të na vetëdijsuar neve se kjo fe është e drejtë dhe çdo kujt ia jep hakun e vet ashtu siç e meriton. Kur e ndëgjoi Amru ibn al-As, u habet dhe u çudit dhe i tha: "O njeri, ndëgjo mirë dhe të jesh i kujdesshëm se çka je duke fol." Tha: "Wallahi, fa ma ekulu illa ma kale nebiju sallallahu aleyhi wasallam." Tha: "Wallahi, fa po betona, se nuk tham diçka tjetër pos ata që e kam dëgju nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam." Kur u vërtetu Amru ibn al-As në thanjen profetike pejgamberit aleyhi salam, tha: "Wallahi, tha, këtë që e ka thonë pejgamberi aleyhi salam, tha, kjo, tha, do të ndodhë, por nuk të ndodhë rastësisht, sepse në jetën e kësaj bote nuk ndodh asgjë rastësisht, dhe nuk duhet ta kuptojmë jetën dhe qenjen tonë në konceptin e rastësisë, sepse kjo është e palogjikshme që bjen ndesh me qenjen tonë dhe me ekzistencën tonë."
Tha këtë e ka thonë pejgamberi alayhiselam dhe këtë merit do ta gëzojnë romakët. E ka për qëllim evropianët dhe perëndimorët për arsye se ata do të gëzojnë, do të jetojnë me pesë principe. Këto pesë principe do t'i bojnë etik të jetës dhe do t'a bojnë kultur të jetës. Këto pesë principe realisht janë në burimin dhe thesarin e fejes tonë, por realisht do njëherë na këtë thesar nuk dim t'a shfridzojmë, i shfridzojmë të huajt dhe benefitet e këtyre principeve i gëzojmë të huajt më shumë se sa ne që jemi meritor për këto principe. Principi i parë dhe këshilla e parë që është e Amr ibnul Asit që duhet me shumë vigjilencë dhe shumë meditim të mendojmë rreth këtyre këshillave sepse janë rregullator i jetës sonë. Na japin mundësinë që të jetojmë në një standard të lartë në jetën e kësaj dynjaje. Vëllezër të nderuar, po folim për principe dhe rregulla, po folim për parime që kanë të bëjnë me të mirat e kësaj dynjaje, s'po folmi për ahiretin, vëllezër të nderuar. Tha pejgamberi, tha Amru ibnul Asi, tha principi i parë që do ta kenë romakët është se ata në momentin e sprovave të ndryshme janë të matur në vendimmarrje. Ata nuk nxitojnë, ata nuk nxitojnë pa i verifikuar lajmet. Ata nuk nxitojnë në vendimmarrje pa u ndalë dhe pa i analizuar gjërat. Dhe zëtë ndëruar, na në këtë pikë dhe në këtë princip jemi shumë larkë. Na në çdo gjë nxitojmë në vendimmarrje e pasi të i përjetojmë pasojat e ati asaj vendimmarje, pastaj bëmi pishman, por atër do të jetë vonë. Andaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky princip është në thelbin e islamit tonë, por fatkeqësisht na kemi fe, por nuk kemi edhe shumë fetar. Andaj vëzër të nderuar, feja nuk në banë dobi nëse nuk jemi fetar. A të jesh fetar, do me thonë të jetosh me principe, të jesh parimor, të jetosh me regula, për ndryshe feja si fe nuk në banë dobi asë këtë botë, asë në botën tjetër. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për këtë princip që na i tregoj Amru ibnul Asi, i tha një sahabiju të nderuar pejgamberi alaihi wasallam, inne fike khasletejn ju hibbu hum Allah, el hilmu u el enat. I tha një sahabiju, tha, o inderuar, unë po shof dy veti në jetën tane që i donë Zoti dhe i donë pejgamberi a.s. Ajo është maturia dhe vetë përmbajtja. Dhe zë të nderuar, ky princip dhe kjo veti shpesher e shomi se e kemi në mungesë. Nxitojmë në vendimarje, nxitojmë në paragjykimin e njëni tjetrit. Jemi shumë larg analizave që në ndodhin në jetën tonë, qoftë në jetën individuale, qoftë në jetën familjare, qoftë në jetën shoqërore dhe më gjanë. Nuk kemi përvojë të analizave dhe nuk kemi përvojë të maturisë dhe shpeshherë na gabojmë dhe dështojmë në këtë princip dhe i pasojmë dhe i përjetojmë pasojat e këtij principi që është në mungesën e jetës tonë si besimtar. Principi i dytë, tha Amru ibnul Asi, tha atyre çfarëdo që ju ndodh nga katastrofa dhe kriza që mund t'i përjeton çdo njani, ata erin më kombin vetveten dhe menjëherë angazhohen ta rikthejnë vetveten aty ku kanë qenë. Çfarëdo krize që përjetojnë, sepse jeta e kësaj dhunjoje është sprovë për krejt vëzër të nderuar, qofshin ata musliman dhe qofshin ata jo musliman, krizat e jetës i përjeton çdo kush, mirë po principin që ata e kanë, kur ndodh kriza me ta, kur ndodh fatkeqësia me ta, ata ndihmohen me zvete dhe nuk përqahen me zvete, ata bëhen vëzër me zvete dhe nuk armicohen me zvete. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë princip na i thekson me tekst të veçantë, sepse kështu ishte jeta praktike e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju thoshte sahabëve dhe i nxitte që të marrin modelet e qofshin edhe të huaja, saqë ju tha merrni shembull
dhe modelin e filanfisit, kur ata kanë fatkeci, ata i bashkojnë forcat, ata bashkohen me zvete për të dalë nga situata e vështirë dhe për të tej kalu krizën. Dhe zërë të ndëruar, ky princip neve shpeshem në mungon në jetën tonë. Ky princip është në mungesën e jetës tonë, sidomos kur kemi kriza dhe kemi probleme, në vend që të afrohemi me njani tjetrin, në vend që të ndihmojemi me njani tjetrin, në armicohemi dhe edhezmi zjarmin, dhe zjarmit i gjujmë bezin sa më shumë, e pastaj mundohemi fajn të jalojmë dikuj tjetër. Kjo është principi i dytë. Principi i tretë, kur ata humbin, kur ata përballohen dhe ballafaqohen me humbje, ata humbjen nuk e shohin si destinacion të fundit, por humbjen e shohin si hap i parë për të rikthi aty ku kanë qenë. Këtë princip, vëllezër të nderuar, e gjejmë në zemrën e Kur'anit, në udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E gjithë Kur'ani është që muslimani nuk guxon të dorëzohet para humbjes që e përjeton në jetën e tij. Tha Zoti i Madh në surën Ali Imran: "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Mos u dobso dhe mos u dëshpro, dhe mos u dorëzo dhe mos u gjunjëzo para humbjes. Ti je më i larti, se ti ke potencial, ti ke forcë, ti ke energji, ti ke mundësi, ti e ke përkrahje Rabbul Aleminin, për deri sa je besimtar. Kjo është principi i tretë, pse ata do t'jenë në numër më shumë se tjerët, dhe do t'jenë në dukje dhe do t'kenë një standart të lartë jetësor. Principi i katërt, që duhet ta kemi ne musliman, po për fat keq na sot nuk e kemi. Na mburemi me teori, por jemi shumë larg praktikës dhe jemi shumë larg parimeve dhe principeve të vërteta që na i ofron Islami jon i pastër. Ata janë krah i ndihmës, ata e ndihmojnë skamnorin, ata e ndihmojnë nevojtarin, ata e rregullojnë sistemin social dhe shëndetësor. Dhe zërë të ndërua, shikoni Evropën se çfarë sistemi ka për njerëzit social dhe për njerëzit skamnor. Ata nuk vujnë prej gjërave esenciale tjetës që na vujnë dhe vendet islame po vujnë. O dhe zërë të ndërua, andaj Zoti i Madh në me gojen e pejgamberit dhe me fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam i lavdron këta njerëz për shkak të principeve. Dhe kjo është se Allahu është i drejt me kret në jetën e kësaj bote, krahas asaj drejtsis që do tjetë Zoti i Madh në ditën e kiametit. Andaj vëzër të ndëruar, një prej kushteve të islami që e kemi pa të cilën nuk plotësohet islami jonë, është çështja e zeqatit. Çështja e zeqatit është për ta rregullu sistemin shëndetësor dhe social. Por ku është zeqati sot i muslimanëve? Ku janë sot muslimanët? Në çfarë gjendje sociale dhe shëndetësore sot janë muslimanët? Për fat keq jemi shumë lartë për arsye se i kemi shkel principet të cilat Zoti i ka vendosur në jetën e kësaj dunjaje. Kushdo që i përdor, ai do t'i gëzon mirësitë atyre principeve të shëndosha, qofshin ata dhe nëse janë jo musliman dhe që e mohojnë Zotin e Madh. Dhe principi i pesë që e tregoi Amru ibn al-Asi, thot Amru ibn al-Asi, thot kjo mirësi dhe ky standard i lartë që do ta gëzojnë romakët, evropianët dhe perëndimort, është për arsye se ata e ngrisin zonin ndaj udhëhecit të tyre kur udhëheci gabon. Na këtu, vëllezër të nderuar, kemi defekt. Na këtu jemi lidh nije. Na këtu e kemi problemin më të madh. O vëllezër të nderuar, i vetmi që nuk ka gabuar është vetëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I vetmi që është masum, është i mbrojtur, ka qenë vetëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithë mas pejgamberit alaihi salam kanë gabuar. Ka gabuar edhe Ebu Bekri, ka gabuar edhe Omeri radhiyallahu anhu. Kan gabuar njerëzit më të afërt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
e kush jam unë që nuk muj me gabu, e kush je ti që nuk mundesh me gabu, nëse Allahu ta ka dhonë privilegj me udhëhet një shoqëri, me udhëhesh një popull, gjithmonë duhesh me ndi se ti mundesh me gabu, ti ke hapsir me gabu, po për fat keq vëzër të ndëruar, jemi në këtë gjendje për arsye se edhe kur e kritikojmë të keqen, në kritikojmë për disa arsye të gabuara, ose kritikojmë një fenomen të gabuar për të vazhdu gabimin. Dhe për atë arsye, gabimet të ne vetëm por i përsëriten dhe nuk po shërohen. Ose kritikojmë për të trash armicin me zvete, për atë jemi në atë gjendje ku jemi. O vëllezër të ndëruar, edhe udhëheci fetar mundet me gabu, edhe kryetari i bashkisë islame mundet me gabu, edhe muftiu mundet me gabu, edhe hoxha mundet me gabu, edhe udhëheci politik mundet me gabu, mirë po na jemi ata që duhet të ndihmojmë njëni tjetrin duke e përmirësu gabimin, jo duke eliminu personin. Andaj vëllezër të ndëruar, ne kemi këtu një nije dhe kemi një defekt, se në emër të së keqës na më shumë krijojmë armiqsi dhe lindmi probleme se sa shërojmë problem. Vëllezër të ndëruar, kur përmendet Omer radiallahu anhu, Omeri kur përmendet e ka vërtetu jeta e ti dhe praktikat e ti dhe e dëshmon historia se pe Omeri radiallahu anhu ka qenë njeriu më i drejt pas pejgamberit alayhi salam dhe Ebu Bekrit radiallahu anhu. Omeri radiallahu anhu, i cili ishte i drejt, Omer el Faruk, a i cili ishte shpata për të nda të keqen nga emira, për të nda drejtsin nga padrejtsia, Omerit radiallahu anhu, kur dhinte dikusht i trokite në derë, dhe i thonte ja Omer, sepse kështu ishin eduku ai popull, në frymën e vërtet të islamit, në frymën e liris, sot liria është vetëm fjalë, por realisht ne jemi të ngulfatur në emër të liris, sot vëzër të ndëruan në emër të hatrit, jemi duke i bo zulum vetë vetës, andaj kur nuk do të ngritemi lartë, kur nuk do të ta përjetojmë krenarin, për deri sa ne për hatër të dikujt, në emër të zulumit, ne e përkrahemi zulumin vëzër të ndëruar, ne duhet shëruar zulumin, ne duhet përkrah njani tjetrin, ne duhet të ndihmohemi me njani tjetrin për të bo bashkë, sepse vetëm në këtë forë bohemi të fort dhe e gëzojmë lirin e Zotit madh, e gëzojmë mirësit dhe të mirat e Rabbul Aleminit në jetën e kësaj dunjaje. Kur erdi dikush dhe i tha Omerit, ja Omer, një njeri i rëndom të vëzër, nuk kishte post, e asë nuk ishte i pasur, e asë nuk ishte njëri me famë, i tha, ja Omer, po të shofë se në filan veprën po gabon, tha Omeri, tha Allahu të shpërbleft, Allahu të ruajt e të nderoft, dhe e afroje Omeri radiallahu anhu dhe e shpërbleu për kritikën që ja dha Omerit radiallahu anhu. Dhe zërë të ndërua, nëse sot dikush hoqës i thot, o hoqë, po të shofë se po gabon në filan veprën, hoxha revoltohet, nëse i themi kryetarit bashkisë islame se je duke gabue, ai me njëherë shpall, nuk po foli për kryetarin momental, por kjo është një fenomen o vëzër të ndëruar, që po e përjetojmë në jetën tonë, në qofë se dhe muftiju ti themi se ke gabue, ai me njëherë shpall se ti je armiku i tina. Për deri sa i kemi këto koncepte dhe zërë të ndëruar, për deri sa jetojmë kështu, ne jemi të robruar, ne jemi të shkelur, ne jemi të nënçmuar, ne nuk do të ngritemi asë njëherë në standartet larta të jetës tonë. Kotë që falemi, kotë që agjerojmë, kotë që jetë më japëmi sadaka, kotë që shkojmë në haqë, dhe kotë që shtiremi se jemi fetarë, për deri sa ne nuk i realizojmë dhe nuk i praktikojmë këto principe që janë ajka e fejes tonë dhe ajka e islamit tonë. Dhe zërë të ndëruar, këto principe janë universale, kushdo që i praktikon, kushdo që i aplikon, do t'i gëzon të mirat e këtyre principeve, sepse kështu na kanë thonë dietarë dhe kjo është rregulli i fejes tonë të pasër dhe të drejtë.
tha Ibnu Tejmije rahimehullah, një dietar i famshëm dhe i njohur në historinë islame, tha e kam lexuar dhe e kam kuptuar prej shumë dietarëve se Allahu e përkron një popull që jeton me këto principe në jetën e kësaj dunjaje, i jet mirësi dhe begati në jetën e kësaj dunjaje, përderisa jetojnë me këto principe, edhe nëse e mohojnë Zotin, edhe nëse e ofendojnë Zotin, edhe nëse nuk e besojnë ditën e Kiametit, por edhe anasjelltas, Allahu nuk do ta ndihmon një popull që e beson Zotin dhe ditën e Kiametit, një popull që e fal namazin dhe jep sadakan, mirë po nuk jetojnë me këto principe, ata do të jetojnë të nënshmuar në jetën e kësaj dunjaje, kurse në ditën e llogarisë do të japin llogari para Rabbul Aleminit. Elu Zotin e madh që Allahu neve të na udhëzoj, Allahu neve të na drejtoj, elu Zotin e madh që ta reflektoj atë krenarin dhe atë lirin e vërtet në shpirtin ton dhe mendjen ton, që të reflektoj me fjalët tona dhe me veprat tona pozitivisht për të mirën e vetvetes, për të mirën e familjes, për të mirën e shoqërisë dhe njerëzisë. Elu Zotin e madh që të jemi prej atyre që do ta ndihmojmë njëri tjetrin, të jemi dashamirë të njëri tjetrit, edhe kur e kritikojmë njëri tjetrin, të na largoj Zoti i madh nga armiqësia, nga mllëfi dhe hasedi, të na ruaj nga çdo e keqe, të na beqatoj me çdo të mirë në jetën e kësaj bote, po ashtu edhe në botën tjetër. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.